Rëzoj kundërshtarin për para se ty ngarë. E kam thënë, a i e do kundërshtarin mundësisht të shtrirë barkas, madje dhe pandjenja, që dalje dhe të bëj fitimtarin. Mirë. Dalje aty të bëj roli. Po ku t'ja kërkoni lirimin? Të gjitha këto. Ku t'ja kërkoni lirimin e Sali Berishës? Edhe ndalimi i Sali Berishës është bërë pikërisht për t'i hequr opozitës mundësin që të garoj dhe të përballet si e barabart me këtë qeveri. Të gjitha këto pra element, dhe jo vetëm arrestimi i Sali Berishës, por diçka ka ndodhur këto vite, synojnë vetëm këtë. Mirë pra, ku t'ja kërkoni pra, pse se bëni protestën te SPAK-u, po përpara kryeministrisë? Po ç'a lidhje ka, thash, protesta e nesërme nuk është as vetëm për lirimin e Sali Berishës, as vetëm për ekonominë, as vetëm për shëndetësinë. Është një protestë kombëtare për gjithë arsyet që kanë shqiptarët për të protestuar. Dhe thash, nuk është një, janë 1001 arsye. Çdo shqiptar, i majt apo i djathtë, duhet ta gjej veten nesër tek ajo protestë, sepse nuk mundet presin akoma dhe të reagojnë thash nga faqet sociale, por dalin aty dhe ta tregojnë me praninë e tyre se nuk mund të vazhdojnë të poshtrohen, të nënshtrohen dhe ta pranojnë që e keqja të kthehet normalitetin të vend. Mirë, zoti Paloka, çfarë ndodh ditën e nesërme pas protestës? Shkoni me pushime apo do vazhdoni protestat? Po çfarë rëndësie ka kjo? Po ka rëndësi për të kuptuar vijushmëri e aksionit të opozitar. Do ta shohim si do të shkojë protesta, eto dhe sigurisht do të shohim edhe ecurinë e gjithë aktivitetit ton politik. Zgjedhjet janë më pak se një vit larg dhe sigurisht ne do të përgatitemi për zgjedhjet. Protesta është një nga mënyrat për të reaguar, thash. Për mua personalisht, po? Është iluzion të mendosh se do të ketë zgjedhje me Ramën, sa tjetë Rama në qeveri. Dhe vetë një mënyrë për të krijuar kushte, për të patur zgjedhje të tjera, që në fund fare... është qeveria teknike, thoni ju. Okay. Kryesori opozitës, është qeveria teknike, po, për që ta rjetë ke qeveria teknike, Rama vullnetarisht nuk e pas gjë. Nëse Pater, nuk i bëhet presioni, okay. I duhur, Rama vullnetarisht as nuk ka pasur nërmënd... Dhe presioni i bëhet vetëm në përmjet protestave, po thoni. Protesta është vetëm kjo e nesërmja për mua madje është manifestim, se unë protestën e shoh në formë tjetër. Por si e shihni ju protestën? Sigurisht është një nga format, regjime të rrëzohen me të gjitha format, Erla. Që do të thotë? Me të gjitha format. Kush janë format? Me të gjitha format. Edhe me format të dhunshme. Një diktaturë.